Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në abcën e mëngjesit. Jemi të përgatitur e dim që sot është e njëjtë dhe data është 30 korrik 2020. Mirëmëngjes edhe nga unë Sibora Bitri. Mirëmëngjes Sibora. Po, mirëmëngjes. Jam shumë i bukur dhe ky emisionet, të paktën fillimi i tij të kushtohet i gjithë ty, sepse po, nuk e di pse, është një rast special. Mendoj se ti je një pasuri e rrallë, jo vetëm e këtij programi, por tashmë kombëtare në median shqiptare, apo jo. Faleminderit, faleminderit. Mos e thash shumë të Jo, vazhdo ti fol, se më bën shirë, vazhdo ti, vazhdo ndërkohë. Megjithatë, një gjë nuk e rikuperuam dot, por arsyesa që kanë kaluar jo më shumë se 24 orë që Sibora nuk di not, domethënë këtë kjo më ka mbetur në mend. Po. Me sinqeritetin e saj, ajo na shpjegoi dje që nëpërmjet krazave mund të arrit ja dalim banë apo jo. Ose nga ato dy shekte ujit ose komardare që futesh brenda dhe e ke kështu rreth e qartë. Ti ke parashikuar pushimet në det, besoj apo jo? Po po, absolutisht. Ku do shkosh Instagrami do bëj vetë. Po në besoj në jug. Në jug, që është thellësia më një herë. Thellësia, domethënë sa hyn, po do kisha fat shumë të mirë, domethënë nëse se ndonjëherë e harron komardaren. Po të kishte një silikon në gjë, edhe të notoje, të pluskoje mbi det, por në pamundësi. Ose po taksirat komardare. Ose po të kishte dikë që të mbante nga poshtë. Po, aran dakord dje për punën e Baywatch-it edhe... Po, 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 të lutem. Janë sa marveshje që s'mon... Do e shohim tani se si sillet Sibora në pishinë, sepse tek e fundit ajo ka filluar të mundohet për këtë temë. Do më thënë, qofse ne e fusim Sibora në inga këto pishina, ajo del Charlize Theron në fund me gjithë mund. Jo, mua më disni pa hyrë, se unë s'di notë. Si nuk di not. Do ta bëjmë këtu këtë bisedë. Për ata që s'dinot ka dhe kumardare që mund të rishkasësh shumë ka, më. Ka ndonjë Baywatch nuk po shoqëron gjithkohë. Edhe ata të shoqërojnë deri sipër. Baywatchet. Okay, what if you want me, you can have me. Pero rápido because the boat is on fire. Some other time. No. No. Të gjë, nëse Baywatchet do ishin si ky i dytë, okay. Do tentoja të mbytesha me qef, po nëse do ishin si ata të parët me ato rrobe plazhi. Kemi dhe Baywatch-et që duhet t'i fusim në menu, po e kuptova. Nëse s'më pëlqej Baywatch-i do rrinë det. Po më pëlqeu. Mardhënia jote jo vetëm me Baywatch-in, po dhe me papagallin. Është interesante. Është më tepër se interesante. Faktikisht e kam zbuluar dje këtë marrëdhënie me papagallin. Se nuk kam pasur të bëj më herët me papagall. Kjo është arsyeja që ka shkuar në gjitha dyqanet e shpendëve dje dhe ka kërkuar edhe kjo papagallin e saj, vetëm se ju thoshte dua çelës papagall dhe ata e dërgonin tek shkoja në përkësu oficinë. Prandaj Sibora dhe papagalli dje ishte i rrallë. Vazhdoni u bisedën tërkohë. Dërkohë, Kristina tregon se sa kohë kaqe e ka marrë këtë papagalli dhe papagalli tjetër, se ke dy apo jo? Po, jo, kam nuk dy. Kam mos e kapash. Si atë, ka, vërgishtin kështu. Atë kam shumë pak si e ka marrë. Ka të mërgishtin tim. Ndërsa këtë kam diku te 5-6 muaj. U që qa po më dritë. Janë gjithë marrëdhënia e tyre dyve. Këta dy, Sandy për Gjorgjin është super gjelazë, hey. Shumë gjelazë. Dhe nuk s'ka gjë se nuk të ha, nuk të ha. Kristina ndimoje. Sajnë. Sajnë. Zbuluan një profesion që Sibora nuk e bën dot. Një qinin, po dhe po vada. Me që jemi këtu, Sibora nuk di not. Do të nxjerrësh çdo palar të mundshme.
Po mirë kam thënë, ti do më djerë zhdo palarë të mundshme, zdi notës, kështu, tashu. Sinceriteti në televizion është të gjithmonë një armë fituse, do më ndo t'jemi sa më të sinqertë në televizion. Po, mund të sinqertë. Po. Dhe, te ke fundit ne tani jetojmë si një familje madhe, apo jo? Jemi bërë, po. Kjo është broçkulla më e madhe, kam dëgjuar në një jetë, po gjithse si. Unë sa pëta mbështesja, morë. Po, pa tjetër. Mi jetën, përpenda, ka që jemi një familje madhe, njërion që kemi më për zemër, ja kemi kushtuar gjithë hapin e emisionit, apo jo? Po, që do thotë sot jam unë. Sot se çdo herë ka qenë Albani. Mirë, nëse, domethënë, por sot i emeriton që ti jesh ti dhe vetëm ti, domethënë. Nëse pastaj nuk e diim se çfarë do ndodhi, po. Ishte para lajmërim ky? Duhet ta marr seriozisht apo? Jo. Okay. Jo, nuk duhet të kesh asnjë lloj shqetësimi. Rëndësishme është jeta vazhdon. Okay. Prandaj mos e thuaj që kemi prapë një gjë me papagallin. Gjë fare. Të lutem. Fare vogël. Le ta harrojmë çfarë ndodhi dje. Që i vetmi moment thresh i programit ka qenë ky që do ndjekim. Sepse dje kam pas edhe disa telefonata, telefonata e fundit që kam pas, sepse... Kishe reagime për mua? Jo, reagime për si për programin, dëmën, telefonata e para fundit ka qenë një gjobë që morëm nga ama për hapjet pornografisë, nërsa e fundit ka qenë nga Roko si Fredi... Pra të zmbaj për gjithësiu! Roko si Fredi tha, do të bëjmë producenti programit tuaj, sa erë keni shpend kapshë dhe gjërat saj natyre në emision. Ja ta ndjekim. Ua, po pusën! Ua, të lutem, mund t'a kërë. Mata, mata dhe papagali, që të puti ty jarani, që të puti ty jarani, mata, mata dhe papagali. Ua, e pusi, e pusi. O, Kristin? Dhe më thënë, momenti që këta takojnë sqepat, e kanë, e quajnë pusje. Pjonte! Pjonte? Pjonte po me lesh të verna, ma. Tope, tope, o papagallos, o ti sanga jazianos, o ti sanga jazianos, tope, tope, o papagallos. Unë them të kalim të tituj të kryesor të gazetave pa asnjë lloj komenti, pa me të flisnim vetëm. Edhe reagimi dhe fytyra ime i thoshte të gjitha e të mërshme, po dhe papagaj duhet kontrolloheshin pak.